duket se kanë përënduar përgjithmon kohët ku remitancat ishin injekcioni shpëtimtari ekonomisë shqiptare. Kriza ekonomike që kanë bërthyer vendet jugore të eurozonës, territor kynë të cilën janë vendosur shumica dërmuese e emigrantve shqiptar, është faktori kryesor i rënjes së dërgesave në valut. Durrësi është një qytet ku ndihet shumë rënje e dërgesave të emigrantëve, për vetë faktin se nga i port u nisën gjatë vitit 91 mijëra emigrantë shqiptar drejt Italisë. Ekonomia lokale e Durrësit vijon të vuaj valutën e pakët të ardhur nga emigracioni dhe ky fakt konfirmohet lehtë nga çdo njësi tregtare që merret me këmbimin valutor dhe dërgesat e parave nga jashtë. Fuqia blerëse e konsumatorit dursak, një tjetër tregues i remitancave, ka rënje të vazhdueshme, madje edhe gjatë periudhave festive të vitit të ri, Pashkëve, apo periudhës korri gusht, kokur emigrantët kthehen masivisht në atë dhe. Statistikat bëjnë me dije se kulmi i remitancave në Shqipëri arriti në vitin 2007, periudhë gjatë së cilës në vend mbërritën mbi 1 miliard dollar amerikan. Shifër kjo e mjaftueshme për të mbuluar deficitin tregtar dhe për të garantuar zhvillim dhe rritje ekonomike. Në vitin 2009, rezulton se niveli remitancave në Shqipëri ishte 781 milion euro. Pas këtyre viteve, nisi rënja drastike e dërgesave, e cila në vitin 2013 arriti në kuotën e 400 milion eurove. Ndonëse ende nuk janë llogaritur dërgesat e vitit që sapo lam pas, pritshmërit janë të ulta, pasi përkeqësimi i gjendjes ekonomike dhe vështirësitë në tregjet e punës në vendet pritse nga të cilët burojnë dërgesat e emigrantëve, Italia dhe Greqia kryesisht, vijojnë të pësojnë rënje. Edhe në Kosovë, dërgesat e emigrantëve shqiptar kanë pësuar rënje, por në nivele më të pakta se sa në Shqipëri. Faktor pozitiv në këtë aspekt mund të jetë trendi i emigrantëve nga Kosova, të cilët kanë emigruar në vendet e zhvilluara të Bashkimit Evropian, si Suedia, Franca, Zvicra, Gjermania apo Belgjika, të cilat e kanë kaluar tangent krizën ekonomike.